nusja më e mirë është ajo nuse që e respekton vjerën. Edhe vjera më e mirë është ajo vjerë që e respekton nusën. Pse vjera edhe nusja nuk e çojnë mirë? A dini pse nuk e çojnë vjera edhe nusja mirë? Kjo është një zgjidhje adekuate. Se vjera edhe nusja dojnë kush ka e pat ndikim më shumë. Po çështu vetë çka e shkatron familjen, pashallah. Ju që jeni të martuar, muni me ditë këtë ma letë, ju që jeni beqare keni shkollë këtë. Kur është një vjerë e egër, edhe nusën e ban të egër. Kur është një vjerë e but, e nusë e egër, nusja e ndikon vjerën. Shka lip me bo, kur është një nusë edhe një vjerë, do dhe që se qojnë mirë, nuk e qojnë mirë. Nuk e qojnë mirë, non stop burin e shtinë siklet. Buri hasret me hinë shpi, gruja 100 muhabete, nana 100 muhabete, shumë sfide madhe. Thonë muhabet andej, muhabet këndej. A dini cila është zgjidhja? Edhe vjera lip me lishu pej, edhe nusja pej. Se vëllahi, veç të lishu pej, kini me mujtë me jetu të lumëtur. Nuk ka shanca teorike, nëse të dijat janë krytë forta, ja ka mu da buri prej grujës, ja buri ka me lanë nonën. Ama këtu e kina edhe një shkollë tjetër. Nusja më e mirë është ajo nuse që e respekton vjerën. Edhe vjera më e mirë është ajo vjerë që e respekton nusën. Amaneti i burit është gruja. Buri është me një situatë shumë të keqe. E ka nonën që e ka obligim edhe e ka amanetin. Buri lip me qenë shumë i vëmendshëm për me ditë mi adhon drejtësinë të tipalve. Edhe lip me jetu çdo herë, duke ndëgju edhe nonën, duke ndëgju edhe nusën. Duke këshirë me bo një balans. Kur e ka keq nusja, mi thon keq me mënyrën e butë që me arrit me zbut nusën. Kur e ka keq nona, mi tregu nonës me fjalë ndryshme, pa ja thonë me ashpërsi që nano gabim e ki jetu mështu probleme. Se nuk ka ma keq që me jetu një shpi, që kitë probleme është që e shpi, e ti bolli ki problemet e tua prej punës kur kthesh i kini që probleme. Do thonë kjo është sfida më e madhe që e ka. Andaj nëse do me fitu xhenetin, se nuk ka nuse më të mirë, e nuk ka vjerë më të mirë që lishojnë pej. Nëse lishojnë pej, e gëzojnë burin, djalin këtë rast nona, e nusja e gëzojnë burin e vetë, e në këtë rast bot një familje e lumëtur. Nëse bot një familje e egër, kush fiton këtu? Kush fiton? Ka fitu shejtani. E kur fiton shejtani, shka të banë? Ta shkatron lumëturin, ta shkatron familjen, ta shkatron ardhmarin, ta shkatron të mendumit pozitivisht, shumë se i të shkatron. Andaj ne lip mi mësu edhe nana tona, edhe nusët tona, që me dit me bash veprua dhe me bash jetu. Lip me pat, lip me pat nusja shumë respekt për vjerën, edhe vjera shumë respekt për nusën, veç që kjo është ajo rrugë që mujna me gjetne një familje të lumtur. Andaj nëse dëna me pat familje të lumtur, kjo është zgjidhja adekuate. Lishon pej duke pas frikë Allahun azza wa xal.